Skozi mirovsja i ke rap pishman për diçka që ke bo deri tash. Thuhet që jo. Zakonisht njerëz në këtë pyetje përgjigjen që jo dhe do të jam i njëjti. Ndihem pak keq nëse tash po më nxjerr diçka ndoshta edhe pa tendencë më bënë këtë pyetje, po rrash në ndjesinë emotive të pyetjes që më bënë. Ndihem keq edhe pse kjo është edhe anë e Zotit, domethënë kur është dashur ai të ndroj jetë prezidenti Rugova, por thuse se unë kam njoft mirë dhe funksionimin nëse mund të thuhet fiziologjik trupit të isë jam marrë me te për një kohë të gjatë. Ndoshta i kam mungu pak një farë kujdesi rreth shëndetit ti në kuptim të ftohje, sa e ka pësu një ftohje që atë vjetë, se kam shku në një bregdet të ftoftë në Itali. Ndihem për këte ketë se unë se kësha liju atë në gjare. Kjo është diçka tani e tonë ndoshta po lypi vetë një justifikim edhe një po mundohem pak një farë fajt vogël vetit një aqitë edhe pse prapë kur të mendon këto e në gjanat ndoshta të parashkruar edhe për njerëzit si besojnë, unë besojnë në Zotin dhe pse si jam në verë fetari i shtirë ashtu që dere a që ka pasë edhe e ka kry misionet.